Të gjithë kemi qenë dëshmitar të punës arkeologjike të nisur ditët e fundit në sheshin e njohur si Sheshi Pranvera. Gërmimet arkeologjike në një shesh të hapur të roqën vëmendjen dhe kërshërinë e dursagëve, veçanërisht atyre të dashuruar pas trashëgimisë kulturore. Por ajo që ka rënë në sy është fakti se punimet jo vetëm që janë dalur, por gërmimet janë mbuluar me dhe. Në zonë nuk shihen më punime dhe as arkeolog duke gërmuar. Gjithçka mësohet se ka ardhur pas një kërkese të bërë në Ministrinë e Kulturës për të ndërprerë punimet në zonë, pasi po kryeshin në një pronë private. Ishte komuniteti mysliman në Durrës, ai që i ka kërkuar Ministrisë së Kulturës ndërprerjen e punimeve, gjë e cila ka ndodhur sot. Për një muaj, grupi i arkeologëve që kryeni sondazhet arkeologjike të projektit kërkimor shkencor për periudhën e antikitetit të vonë, punoni në zonë. Nga ana tjetër, arkeologët janë përpjekur të bëjnë dokumentimin e fundit të gjetjeve të tyre për t'i konservuar, ndërkohë që tashmë është bërë ndërprerja e punimeve dhe nuk dihet nëse ato të rifillojnë sërish.